Ministri i Marrëdhënieve ndërmjet bashkësive Ivan Stojlković në një emision në Kanal 5 tha se do të propozojë që të shkarkohet drejtori i Inspektoratit për përdorimin e gjuhëve, Arsimi Drizi, pasi ky i fundit në një paraqitje para mediave nuk foli edhe në gjuhën maqedonase. Por Bilal Kasami nga Vlen tha se është deklarate përshpejtuar e Stojlkovićit dhe se propozimet për shkarkime i bëjnë po të njëjtat parti që propozojnë dhe emërimet. Emërtimet e funksionarëve bën me propozimet të partive të cilat i emërojnë dhe është marrëveshje koalicionit. Mendoj se është ndoshta një deklarate përshpejtuar, sigurisht që gjithë procesi i bashkëqeverisjes është në bazë të marrëveshjes për bashkëqeverisje të partnerëve të koalicionit. Megjithatë, edhe kryeministri Mickoski thotë se do të shkarkohet drejtori Arsimi Drizi nëse i njëjti edhe një herë në publik nuk drejtohet edhe në gjuhën maqedonase. Ne znam kada najavil Stojlković. Da, vidite, ako konkretno mislite na onaj moment koga во рамките на парламентот директорот не се обраќаше на македонски јазик, јас разговарав и не очекувам тоа да се повтори, ако се повтори ќе биде разрешено. Ndryshe, drejtori i Inspektoratit për përdorimin e gjuhëve Amiri Drizi më 3 qershor zhvilloi takim me koordinatorët e grupeve parlamentare për të dëgjuar propozimet për zgjidhje në lidhje me inspektorët të cilët për 6 muaj kanë ngelur pa paga. Në paraqitjen e tij ai foli vetëm në gjuhën shqipe.